Sot që ne flasim ka dhe një lloj skepticizmi i cili lidhet pikërisht me kushtet jo fort të mira, që mund të bëjnë që element të tillë të ndikojnë drejt për së drejti tek turistët, të cilët edhe mund të ndryshojnë agendat apo edhe mund të frenohen për shpenzuar paratë në destinacione që kishin menduar më herët. Do të jem në një komunikim me zotin Zak Topuzi. Përshëndetje zotit Topuzi. Përshëndetje. Topuzi, mes pesimizmit dhe optimizmi, po kur të pesimizmi, jo data e zgjedhjeve, jo çështjet e kushtet atmosferike, jo disa element tjerë të cilat kanë të bëjnë me mbarvajtjen e vijës bregdetare, desinfektimi që puna vjen tani në fakt në vëmendje nga ministria pasi mbaroi agendën pra politike, shohim që është në terren. Tani, ju si e mendoni? Në çfarë situatë jemi? Çfarë po na ndodh? Çfarë prishmërisht kemi nga sektori? Në fakt do jetë një vit më i mbarë se viti i vjetshëm. Dhe ndoshta më i mbari nga gjithë vitet e tjera, falë prenotimeve cilët janë reale sot, dhe pavarësisht nga kushtet e motit, pavarësisht nga situata që ne prisim që qershorit ishte një muaj i mbarë, pa shira, me gjithë ato faktet janë të tila që gati 80% e pushimeve për sezonin veror janë prenotuar. Bëhet fjalë për 53% të gjithë numrit turizmi që vinë qershor, kori, gusht, dhe ky është një tregus i cili premton, pavarësisht se pritshmëria, për të thënë vërtetën, pra zonat e bregdetit kanë pasur probleme me hapjen, me kapacitetet e zënje. Panorama është e tillë, pra do kemi një sezon shumë më të mirë se sa vitet e tjera. Pavarësisht se shirat kanë qenë kryesisht në shira lokal dhe rebeshët momentit, zonat bregdetare nuk është e kanë ndërprer po themi pushimet, njerëzit kanë shkuar në plazh pavarësisht detit që është i thotë. Pra mendoj se do jetë një vit më i suksesshëm, të paktën nga të dhënat e deri tanishme. Qytetet kanë lëvizje, nga do shikojnë vetëm turistë. Dhe nuk besoj se do jetë njëri pesimist. Zotë Topuzi, në një komunikim që unë pata me agjensit një ditë më parë për të marrë një informacion, po jo do mos dëshmërisht e kam sak se ju merë një në vijën e pare dhe e dini shumë mirë se shfarë ndo, po më kryuan i den dhe më dhanë një informacion që unë uroj tjetë sporadik, që dhe në booking, por edhe në rukëtia ka patur anullime për qershorin. Ndërkohë që kur ne kemi zhvilluar intervistat ose kemi ditur që më herët, që në para majit madje, që ne po thuaj se dhe që qershorin e kemi patur në 80% të prenotuar të mbyllur në kuadrët të hotelerisë. Tani, çfarë ka ndodhur, kush është e vërtetë ai gjës? Shiko, në përgjithësi prenotimet, pavarësisht se mund të anullosh, po ke pasoja, ke probleme. Pra, në përgjithësi prenotimet bëhen duke paguar të paktën një ditë para dhënje, ose prenotimet që lidhen me lëvizjen e turistëve të organizuar janë të mbylluar dhe të pa diskutueshme. Sigurisht që një ndikim të madh kanë turistët rajonal, pra gati 48-49% janë turistë që vinë nga Kosova, dhe ata janë të ndikuar nga klima. Këta janë turistët ditorë ose të fundjavës, të cilët kanë dhënë atë efektin negativ, por them se bilanci është pozitiv. Pra, në rast se do jetë qershori me shi sot, do jetë shtatori një vit shumë më i mbar dhe do spostohen lëvizjet, pasi njerëzit në përgjithësi po pushojnë nga pak ditë dhe shumë herë. Dhe mos harojmë që pushimi është bër një trend, është një mënyrë jetese, tashi nuk mund të diskutosh një pushim që e ke planifikuar, vetëm mund ta shtysh, por jo ta anullosh përfundimisht. E kuptoj. Ndërkohë, po ndalem pak tek korriku dhe gushti, shifrat besoj, nëse ka pasur një efekt negativ, nuk ka shkuar deri tek këto 2 muaj, apo jo. Nëse folëm për efektet sporadike që mund kënë qënë pra dhe që janë me ato pushuesit kryesisht të Kosovës, që thatë ju. Ne vazhdojmë të jemi në kushtet e letërin prenotimeve optimale për korrikun edhe për gushtin, besoj. Kështu kanë qënë shifrat edhe më herët. Dhe, vazhdim të kësaj,
tek oferta, zoti Topuzi, çfarë ne kemi bërë më mirë? Dhe ku i kemi shpresat që këtë bum të turizve, ne do të ambajmë, do të na kthehen? Për rastin konkret, për Korikun dhe Gushtin, por edhe për pjesën e mbetur të Qershorit, ka një, domthonë, të paktën informacionet nga booking.com, i cili është një motor shitjes, po jo se ka sasia të mëdha, rezulton se Shqipëria këtë vit ka 3 herë më shumë në prenotime se viti që kaloi. Po mos harojmë se këto lidhen edhe me bileta avionash, dhe sigurisht është vështirë ta anullosh, pasi biletat në momentet e fundit janë shumë shtrenjta. Ka pasur një rritje të çmimeve, dhe do ketë një rritje të çmimeve për shumë arsye, pasi e kemi diskutuar dhe më parë, rënja e euros, e cila po kap mbi 10%, 50% nga momenti që janë bërë prenotimet, lëndët e parë, cilat vazhdojnë të jenë të shtrenjta dhe të rritura, efektet e gjithë këtyre kanë bërë që çmimet janë më të shtrenjta se sa viti që kaloi. Por gjithmonë ne jemi më të lirë se rajoni, pra jemi në vend të fundit, krahasuar dhe me Maqedoninë, pra diku 20% më të lira çmimet mesatarisht se sa Maqedonia. Pastaj Luhatje, po themi diku do jenë më shtrenjtë, diku më lirë, këto janë probleme bizneses, kërkesë ofertë që nuk mund të përcaktohen. Por raporti BE-s është Shqipëria është vendi i fundit me çmime më të lira për restorante dhe për hotelet krahasuar me të gjithë vendet e BE-s. Dhe pas nesh vjen Turqia, e cila është e futur në këtë renditje, që sigurisht i ka çmime më konkurruese. Gjithmonë bëhet fjalë për llojin e turizmit që do zgjedhësh, sepse po të marrësh një hotel me 5 yje, full board, all inclusive, sigurisht do paguash shumë më shtrenjtë se sa një turizëm i zakonshëm. Dhe të gjithë kanë rritur çmimet si vjet në mënyrë progresive për arsye që përmendëm pak më sipër. Edhe fqinjet tanë, që i kemi konkurente, dhe ata janë që mund, shiko, kjo rritje tyre mund të na favorizojë, pavarësisht se tregësht edhe kjo. Po, kjo ka bërë që në Shqipëri të kesh turistë me çantë shpine, si që thonë turistë moshave të treta, po të shikosh Tirana, Shembushë, më shumë shikon qëndër turistë sa vëndali, dhe kjo është një nga arsyet që Shqipëria është zgjedhur për të pushuar ose për ta vizituar. Pra çmimet konkurruese që lidhen që ke hotelet, por edhe ke ushqimi që është gati 40% më lirë se sa në të gjithë rajonin. Kështu që Shqipëria këtë ka specifik. Ndoshta nuk është e mirë, pra ne nuk duhet të rendi më mbas numrit, 7 milion e gjysë, 8 milion, pasi është në dëm të cilësisë sot. Turizmi, në duhet dim që turizmi është industria më ndotëse në botë, dhe sa më pak turistë të marrësh, sa më shumë t'ju vjelesh atyre, aq më mirë do jetë për vendin. Por vitro tash një Shqipëri ku ka lëvizjen 3 apo 4 herë më shumë turistë sa vetë shqiptar. Dhe kjo nuk e bën komode. Dhe përgjithsisht vendet e zhvilluara, domethënë vendet që kanë turizmin parësor, po tentojnë të kthejnë syt nga turizmi elitar duke reduktuar avionet low cost, duke rritur paketat artificialisht në mënyrë që të seleksionojnë këtë lloj turisti i cili merr bukë me vete, blejnë byrek apo ha dy qofte në pazar dhe nuk konsumon. Kuptoj, më sillën në vëmendje një analizë që kemi bërë herët edhe që kishte të bënte kryesisht me Durrësin, i cili popullohej nga numri më të madh të pushuesve nga Kosova. Dhe ne trumbetonim me të madhe që kemi një numër të lartë, por ishin pikërisht ata që ne i kishim konsideruar me që ishte nuk po e them me bukë me vete, por që me të gjitha gjërat, me vetet që konsumonin shumë pak, shpenzonin shumë pak realisht në vendin tonë. Ndërsa sot kjo para disa vitesh, nuk e di dhe mund të ketë ndryshuar, se është çështje studimesh kjo. Dhe sot ju po msilli sërish të njëjtin element, që ne sot po thoni që Tirana trumbetojmë që kemi shumë si histori suksesi, që kemi shumë vizitorë, shumë turistë, po ju po thoni që janë pikërisht turistë të këtij niveli, që kemi analizuar, pra edhe më herët nuk janë ata që shpenzojnë shumë, ndërkohë që dihet bota kërkon ata turistë, të cilët konsumojnë madje edhe ato produkte alkooli për shembull, ose ka
oferta për të mëshuar, për të maksimizuar fitim pikërisht në këtë, apo edhe oferta të tjera, si që ka Spanja, tjerti që janë specifike. Pa jemi gati-gati së të fuzin në të njëjtat tregues që tregojnë që ndoshta kemi bërë shumë pak për thitin e turistëve elitar, nuk është të trendin që ne kemi pritur, nuk kemi zhvilluar, ashtu se që duhet, çfarë na lën në këto kushte? Mungesa e akomodimit... Turistët elitar nuk mund t'i shtosh dot me fjalë dhe me fjalime dhe me ide. Turisti elitar do standardin. Do ambient elitar. Pra, në një vend ku ka mbeturina, nuk mund të flitet dot për turist elitar. Dhe ne sigurisht e dim se në çfarë pozicion jemi, përderisa vazhdojnë derdhën ujat e zeza në det, ti nuk mund të flasësh akoma për turizëm elitar. Por problemi është se ne duhet të përcaktojmë qartë se çfarë lloj turizmi duhet bëjmë. Dhe që këtu jemi në momentin e dur që është duke u hartuar një strategji e re e turizmit, e cila do të jetë të paktën 8 vjeçare dhe aty duhet të përcaktohen mirë hapat për në të cilat ne duhet të ndjekim. Dhe kjo lidhet me strategjinë që ka qeveria, pra do të bëj porta jate, do të bëj vila luksoze, do të bëj hotele luksoze. To nuk mund të bëhen në rast se ti nuk ke krijuar infrastrukturën e duhur, dhe kjo infrastruktura nuk ka të bëjë vetëm me një hotel të bukur dhe luksos, sepse ato i kemi, po ka të bëjë me se është vetëm llaçet tulla. Nga aeroporti. Pra, nuk është llaçet tulla. Rruga për të shkuar nga aeroporti deri aty ti mund të mbetesh, pra ka çfarë standarde. Nuk mund të quhesh turist elitar në asë ti ngeles 2 ora po 3 orë në rrugë nga aeroporti për shkuar në destinacion. Nuk mund të quesh turist elitar kur ti nuk ke një port jaktesh, nuk ke restorante luksoze, nuk ke, po themi, facilitete që lidhen, që ke, po themi, fusha golfi, fusha për lojra, hipizëm, dëmën, janë elementë rëndësishëm cilët nuk mund të përthithës ti. Këto është, i ka bërë Malizi, i ka bërë Kroacia, i ka bërë Greqia, po kanë vite, kanë 10 vjetë që kanë punuar për këtë lloj strategjie. Unë shpresoj që kjo tjetë strategjie fundit ku ne të shkruajmë dhe mos i zbatojmë, po tjetë një strategjie reale, pasi po të shikosh zënje bregderit tonë, është gati 50-60%, pra ke akoma 50% të lirë. Në rast se do vazhdojmë të ndërtojmë fshatat turistik me idenë për të shitur për vile, do të jetë një dëm i madh për turizmin shqiptar. Unë kam qenë ditën e shtunë në dy pika të rëndësishme, një në Hamalla, Gjiri Lajzit, ku shikoj një kilometra bregdet me 5% njerës, shikoj një vila bosh me Bacevan që punonin tokën apo pastruse që ajrosin dhomat dhe shumë pak njerëz. Ndërko, Golem në një teritor 200 metra gëllonin me qindra turistë, gjithë ambienti ishte plot me shërbime. Pra, pse? Sepse ato ishin thyer në hotele, ishin hotele të cilët akomodonin turistë. Dhe në rastin do vazhdojmë këtë politikë, atëherë ne nuk mund të flasim më për turizëm elitar, dhe nuk mund të flasim dot për shtim të turizmit, por do mbetemi në këtë stadin e lafeve, e fjalëve, pasi do të shkurtojmë, do të zvoglojmë gradualisht asetet kryesore që ne kemi. Pra ne jemi një vend që kemi të gjitha llojet e turizëm, mund të zhvillojmë, dhe në një territor të ngushtë, por kemi bërë gjatë 30 vjetëve gabime të rëndësishme në strategjinë e turizmit. Jemi vendi i fundit në Ballkan për të ardhurat për turist, pra ne jemi diku $380, $390 për turist në vit, Kosova e ka $920 për turist, pra Kosova sjell këtu turistët që nuk shpenzojnë dhe për vete merë diasporën të cilët të vinë dhe shpenzojnë në vendin e tyre. Ne na kalon dhe Maqedonia 20-30% që ka një gjysmë liqeni dhe nuk e ka të rëndësishme industrinë turistike, pasi ka industri tjera të cilat ka zhvillim. Pra, tendenca për të rritur numri i turistëve dhe duke mos frizuar kapacitetet dhe resurset që kemi ne, është një gabim të cilin nuk duhet vazhdojmë ta përsërisim.
Ju flisni për strategji dhe në fakt është ajo idealja që kushdo do të donte, por si ka mundësi zë fuzit e sot që ne flasim, jemi ende në kushtet e strategjisë si të pastrojmë, për shumë, si të mbahet, vje bëgdetare, të mbahet e pastër. Pastaj, desinfektimi, ato mushkonjat e të mërshme që janë në gjithë vje bëgdetare, që vjen me pula, si shqiptarë, si nga shqiptari Kosovës, si ma i tojnë, o i huaj, gjerman, çfarëdo, unë të infektohesh, se duket sikur topi shkon nga një institucion tek tjetri ose pash ministren që tani po fliste për këtë çështje, pra që lidhet pikërisht me çështje dezinfektimi, pikat kufitare etj etj, pastrimet. Normale një gjë e tillë, pra, a tregon që ne jemi në kuadër të strategjive, po, ideti kemi, po pastaj kur vi puna për praktikën jemi lëm për dëshiruar. Jo. Ne, problemi jonë është se ne duhet lexojmë shifra dhe duhet dëgjojmë specialistët dhe ekspertët për këtë fushë. Mënyra e operimit, po marrim shembullin e disinfektimit. I ka kaluar procesi disinfektimit kohë dhe tani ti do të ngordhësh vetëm miskonjat që janë gjallë. Por ti procesin e larvave që vazhdojnë të çelin, ti nuk e ndalon dot. Ky është i procesi duhet fillohej që para vitit që kaloi, që në 100 vjet. Dhe pra këtu duhet të dalë. Pra ti duhet të bësh një analizë kush janë turistët që pret ti në vendin tonë. Pra 92% e gjithë turistëve që vinë në Shqipëri janë turistë europian. 75% e turistëve janë nga Europa juglindore. Pra Italia, jugu, Spanja dhe gjithë këto Bullgaria, pjesa e poshtme. Dhe nga kjo 70% e gjithë turistëve janë me origjinë shqiptare dhe jo rezident. Pra që vinë nga zonat, pra, duke futur dhe Kosovën këtu, pjesën Malitzi, Makedonia dhe gjithë shqiptarët që jetojnë në Europë apo në vendet tjera. E gjithë ky kontingjent, gati 79% vinë me rrugë toksore. Pra, në rast se ti do lexosh shifrat, puna e parë ti duhet të rregullosh infrastrukturën në mënyrë që gjithë ta turistë, pra 50% që vinë nga Kosova, të mos mbeten me orë të tëra në vazhën e një rruge e cila do t'i krijojë probleme. Koridori veriut është gangrena e sezonit turistik. Këta janë turisti akomodohen nga Durrësi deri në Shkodër. Dhe kjo rrugë po bëhet vazhdimisht problematike për ta. Mos harojmë që rajoni ka ndërmarr hapa të jashtëzakonshme në rast e Kosovës. Pra nuk i ndalohet, pra i lejohen vizat që nga janari i vitit që kalohen, një pjesë e mirë e gjithë këtyre turistëve, qoftë dhe për të eksperimentuar një produkt të ri, do të kalojnë shumë kollaj në Greqi, pasi infrastruktura rrugore është jashtëzakonisht e përgatitur dhe është e gatshme, ti presta për një kohë 50% më të shkurtër se të vinë në një destinacion shqiptar. Të gjitha këto janë elementë që duhet ne të ishim para përgatitur me kohë për para. Të paktën të kishim koridorin e veriut, të kishim zgjeruar me një korsi. Pastaj mund pretendojmë të bëjmë koridorin blu e investimet tjera, cilat në mënyrë pjesore nuk e zgjidhin problemin. Ti trafiku bëhet tap, sa kalon këto pjesë që nga, po themi, që nga momenti që do hysh në Tiranë apo që në Fushkruj, dhe nuk është e mundur që një turist të sakrifikoj orë të tëra në kufi, aq më tepër që ata janë turistë si dhe të vinë vazhdimisht çdo fundjavë, pra Kosova e ka 4 ditë fundjavën, pra nuk e ka 2 ditë si ne, pra vinë që të dejnën mas dite, ose të prendën mas dite, dhe gjitha këto janë elementë të cilët të qeveria, pra ata që merren me turizmin, duhet t'i parashtrojnë që përpara, mos ndodhemi në një situatë tillë që kur të bëhet fakti kryer dhe kosovarët të përfundojnë në Greqi, ne të mos dimë se çfarë të bëjmë. Janë gjithë këto struktura të ngritura që i shërbejnë kësaj kategorie turistësh. Pra ti nuk mund të marrësh turist europian të nivelit lartë me infrastrukturën që ke sot. Duhet të përgatitesh me kohë për ta bërë këtë lloj për të rritur këtë lloj kontingjenti turistësh. Do puzi, unë të falenderoj që më bashkove sot në MCN Live, për dhënë ndoshta idet, por edhe disa tregues çfarë ne realisht po përballemi dhe çfarë duhet bërë ndryshe. Faleminderit dhe ju. Shkënaqësi.